Rektor, pikrisht në mesin e këtij viti ju keni marrë pozitën e drejtorit ushtrues detyrues së drejtorit përgjithshëm të shërbimit spitalor në ditët kur Kosova kishte një shpërthim të virusit COVID-19 dhe situata në klinikat e shkukës, por edhe në spitalet rajonale ishte shumë e vështirë. Si e gjetët shërbimin spitalor në ditët kur ju u emrua zyrtarisht? Po, në fillim të korrikut, Kosova përjeton të një shpërtheme, se më në themi, kështu të dytë me pandemin COVID, pas periudhës e marsit dhe prilit, kur kishim raset e para dhe kur te i kaluam atë fazë, fillimi korrikut dhe sidomos fundi korrikut dhe muaj i gusht Kosova në gjetë me numër jashtë zakonisht të malë të rasteve me të reja që infektoshin me virusin COVID. Ishin ditë shumë të vështira për gjithë vendin, jo vetëm për neve si shërbim spitalor klinik universitar, për të gjithë mjekët, infermierët, klinika, spitalet, po edhe për mua që mora atë barterën në ato kohë. Bilem kujtohet që ditën me 6 korri, kur e ka marrë vendimin, unë kam qenë kujdestar në klinikin infektive dhe di fluksin e madh të pacientëve që kemi pasur edhe ato ditë. Shërbimi spitalor klinik universitar i Kosovës, ju them të drejtën, ose sistemi shëndetësor në përgjithësi i Kosovës, sikurse edhe shumica, për të mos thënë të gjitha shtetet e tjera, nuk ishin të përgatitur mjaftueshëm për një pandemi të tillë, sepse në fund fundit pandemitë të tilla janë shumë të rralla, mund të kemi një herë në një shekull ose ndoshta edhe më rrallë. Prandaj të gjitha shtetet edhe ne si Kosovë gjendëm përballë trysnisë për të bërë riorganizim të tërësisëm të sistemit tonë shëndetësor me ato kapacitetet të cilat i kishim në dispozicion. Ne u dashtë shumë shpejt me një herë të krijojmë hapësira të reja, pra të hapim klinika të reja ku do të trajtoheshin pacientet me COVID. Me një herë filluam po ashtu riorganizimin e gjithë stafit shëndetësor për të orientuar që të merren me trajtimin e pacientëve me COVID dhe bëm një inspektim të shpejtë të gjendjes apo situatës se si e kemi me furnizimin me bana dhe produkte tjera medicinale për dhe me pajisje mjekësore. Unë asnjëherë nuk kam dashur të krahasoj periudhën e marsit dhe prillit me periudhën e korrikut dhe më pastaj dhe sidomos tash muajin tetor dhe nëntor, për faktin se gjatë muajit mars dhe prill ne kishim një mbyllje totale të vendit, kishim një numër më të vogël të pacientëve të shtrirë nëpër spitale. Ju kujtohet numri rasteve të infektuara brenda ditës në atë kohë sillej në numra dyshifror 20-30, bile kur kishim 70 raste, 79 raste. Ishte diçka jashtëzakonshme për Kosovën dhe mbaj mend po ashtu që vetëm klinika infektive ishte ajo që merre me trajtimin e pacientëve që kishin nevojë për spitalizim dhe ato jo vetëm nga Prishtina dhe regioni Prishtinës, por nga gjithë Kosova. Pra në mars dhe prill ne më së shumti kemi pas rreth 65 pacientë të shtirë në klinikën infektive. Pra asnjëherë nuk pat nevojë që të organizojmë klinikat e tjera. Pra ishte një story ose një pasqyrë krejt tjetër nga ajo që u paraqet në muajt në vazhdim, pra korrik dhe gosht. Por t'ju them të drejtën, shërbimi spitalor klinik universitar nuk ishte i përgatitur për të përballuar një numër të madh të pacientëve dhe në gjithë opinione dhe ju mediat edhe punëtorë shëndetësor se sfida më e madhe gjatë asaj kohe ishte furnizimi me oksigjenit të gjithë pacientëve të cilët ishin në oksigjenoterapi dhe kanë bërë të ditur disa herë tashmë se Kosova nuk kishte mekanizma të krijimit të rezervave të oksigjenit, nuk kishte sistem të oksigjenit qendror në asnjë spital regional, në fakt nuk kishte rezervuar apo kriotanke të oksigjenit me përjashtim që kishim në qendrën klinike universitare dhe pa ashtu planifikime që ishim bërë një vit më herët për bana, produkte tjera medicinale e të tjera nuk ishin në harmoni me nevojat që u paraqiten në mënyrë aq urgjente. Pra t'ju them të drejtë ishte një gjendje e jashtëzakonshme për neve, emergjente në sistemin shëndetësor dhe duhet të merreshim me të gjitha këto segmente të organizimit të sistemit tonë shëndetësor. Pikrisht pak ditë para se të emëroheshit ju kishin ndodhur disa vdekje të dyshimta në klinikën infektive për shkak të oksigjenit, dyshohet për shkak të oksigjenit me që e përmendët. Keni kërkuar informacione, keni kërkuar raporte nga varësit tuaj lidhur me këtë situatë dhe ku kanë mbetur kjo çështje? Po, kjo çështje është në organet e rendit, në institucionet përkatëse, të cilat janë duke u marrë me këtë dhe ne presim raportin përfundimtar të tyre. Ende nuk kemi një raport përfundimtar dhe pasi të marrim raportin përfundimtar ne atëherë mund të
themi më shumë ose mund ta kemi pasqyrën më të qartë. Po me çështjen e oksigjenit nëpër klinika dhe shërbime spitalore tashmë jeni marrë në vazhdimsi dhe mund t'i keni informacionet bazë se si është situata e furnizimit me oksigjen, është përmendur për shumë muaj problemet e lashe të rrëth funizimit, ju e tha që kjo ka ndodhë për shkak që nuk ka kompani në Kosovë, por tashmë jeni më komot në këtë pjesë, ka oksigen mjaftueshëm? Ne kemi reorganizuar në tërsi funizimin me oksigen gjatë këtyre muajve. Veprimet e para të cilat i kam dërmarë, qysh kur kam marë pozitën e drejtorit SHSQK-s, brenda 10 ditëve kemi arritë të bëjmë marrëveshje me kompaninë që na furnizonte me oksigjen dhe kemi marrë një tank prej 20.000 litrave që e kemi vendosur në ÇQK për oksigjen të lëngshëm dhe rezervuarin tjetër, tankun prej 10.000 litrave kemi vendosur në spitalin e Prizrenit. Pra për herë të parë një spital rajonal bëhet me tank ku do të bëhet furnizimi me oksigjen të lëngshëm dhe t'ju them të drejtën edhe na ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë pastaj në ditët në vazhdim dhe sidomos tani gjatë tetorit dhe nëntorit për furnizim stabil me oksigjen. Po ashtu në të njëjtën kohë duke parë nevojat në rritje për furnizim me oksigjen me bombola, ne menjëherë kemi nisur procedurat dhe kemi nënshkruar edhe kontratën e dytë me operatorin e dytë të licencuar në Kosovë dhe në këtë mënyrë arritëm të bëjmë një stabilizim të situatës me oksigjen, po asë si të rrim rahat dhe të kemi furnizim, themi kështu të sigurt me ditë dhe me javë të tëra. Sepse, ta shërë edhe njëherë, ende nuk ka mekanizma me cilët mund të bëtë rezervimi oksigjenit në Kosovë. Pra furnizimi është i përditshëm bëtë në baza ditore, varësisht nga kërkesat dhe nevojat e spitaleve dhe të qendrës ligë universitare. Pra krahas këtyre veprimeve të shpejta, ne kishim edhe disa koncentratorë të oksigjenit që i fotëm shumë shpejt në përdorim, marëm edhe më shumë se 200 koncentratorë të tjerë të oksigjenit donacion nga Organizata Botërore Shëndetësi dhe shpërndamë për të gjitha spitalet dhe kështu arritëm ta stabilizojmë. Formuam komisione ad hoc të ekspertëve të bioinxhinierëve që shkonin i kontrollonin, i monitoronin dhe sistemin e oksigjenit dhe bënin të gjitha përpjekjet për të parandaluar eventualisht humbjet në për sistem të oksigjenit dhe kishte një angazhim maksimal të gjithë drejtorëve të spitaleve të përgjithshme dhe të klinikave që pa oksigjen asnjë pacient të mos mbetet. Tani më edhe gjatë muajit korrekt dhe gusht ne u ballafaçuam me valën e dytë dhe menjëherë posa filluan të qetësohen themi kështu numri rasteve, ne qysh atko filluan përgatitjet për sezonin e dimrit në të cilën tashmë veç kemi hyrë dhe tani ne jemi shumë komod në këtë aspekt, ne hartuam projektet për zgjerimin e rrjetit të oksigjenit qendror në klinikën infektive, në klinikën e pulmologjisë, në blokun internistik, klinikat interistike, ORL dhe oftalmo. Pastaj hartuam projektin për zgjerimin e rrjetit të oksigjenit edhe në për spitalet e përgjithshme, hartuam projektin dhe kemi lidh kontrat për instalimin e tankeve të oksigjenit ose rezervoarëve të oksigjenit të gjitha spitalet rajonale dhe shumë shpejt presim që brenda aktivitit pakt në dy spitalet i bëjmë me tanket të oksigjenit, tashmë kanë filluar punimet për bazamentin e vendosjes së këtyre tankeve në spitalin e Gjilanit, të Gjakovës dhe të Pejes, dhe pa ashtu kemi marrë edhe masat e tjera të nevojshme në kuptim të menaxhimit sa më të mirë të kësaj situate. Po të rëtuar edhe rreth blerjes oksigjenit nga kompani që shesin edhe gaz industrial, dhe kjo ndoshta ka ngritur dilema edhe tek pacientët se sa është i sigurt oksigjeni që ata përdorin në spitalet rajonale, në veçanti është përmendur ky problem në komunën e Ushtrisë dhe komunën e Gjilanit. Shërbimi spitalor klinik universitar ka marrë të gjitha masat që vetëm oksigjeni medicinal të përdoret në për spitalet dhe klinikat e tona dhe ne kemi kontrata valide me dy operatorët e licencuar të cilët bëjnë importin e oksigjenit nga shtetet e tjera. A ka ndodhur furnizimi me oksigjen nga kompani që nuk janë të licencuara nga spitalet rajonale? Sepse ata kanë thënë që kanë blerë oksigjen nga kompani që nuk janë të licencuara. Unë po ju them që ne kemi kontrata valide me dy operatorë, dhe ajo që është shumë rëndësi të ceket dhe të thuhet për opinionin është që shërbimi spitalor klinik universitar asnjëherë, asnjë ditë vetme dhe asnjë orë nuk
kam bet pa kontrata me operatorët e licencuar dhe me operatorët që janë të obliguar të na furnizojnë me oksigjen. Unë duhet besoj që operatorët që na kanë furnizuar neve i kanë respektuar gjitha rregullat dhe gjitha standardet që i kanë karshi kontratave të tyre me shërbimin spitalor klinik. Përveç oksigjenit, zotë Jasniqi, problem në vete është edhe çështja e furnizimit me barna. Asnjëherë shërbimi spitalor që KUK-ja nuk ka arritur që ta përmbush listën esenciale të banave në 100%. Më së shumti ajo është përmbushur deri në 80%. Si ka qenë këtë vetë në veçanti te klinikat me COVID ku pacientët her pas here janë detyruar të blejnë terapi, ndoshta jo në shifra të larta, përveç një antivirali që shteti ka dështuar të siguroj për pacientët me COVID, si është situata me ilaçe? Unë e kam thënë në vazhdimsi dhe e them gjithmonë që ne nuk kemi arritur asnjëherë të furnizojmë 100% të gjitha nevojat e pacientëve me bana dhe jo vetëm gjatë kohës së pandemisë, por fatkeqësisht ne nuk kemi arritur as në të kaluarën të furnizojmë në sasi të mjaftueshme me gjitha banat që pacientët kanë pas nevojë. Megjithatë ne kemi prioritizuar gjatë kohës së pandemisë këto nevoja, jemi fokusuar në sigurimin e banave që përdoren për trajtimin e pacientëve me COVID, po ne kemi obligim që mos i lëmë as pacientët e tjerë pa bana dhe pa shërbime të caktuara. Nga të gjitha banat të cilat janë të përcaktuara në udhërrëfysin e protokollit klinik për trajtimin e këtyre pacientëve, ne kemi pasur në shumicën e kohës pothuajse të gjitha banat me përjashtim të remdesivirit. Pra dy antiviralet më të shtrenjtë që janë favipiraviri dhe remdesiviri. Favipiravirin e kemi marrë donacion dhe ende kemi sasi të mjaftueshme, ndërkohë që për remdesivir nuk është arritur nga ana e ministrisë të përmbyllen kontratat dhe pacientët fatkeqësisht është dashur ta blejnë vetë. Ka mungesa të her pas hershme edhe të banave të tjera, mirë po këto paraqiten për arsyen nga më të ndryshmet. Unë për ju marrë vetëm një shembul, nuk për përmendi barin dhe kompanit sepse nuk dua të bëjas reklama se antireklama së kujt, por kemi pas kontrat për një bar të caktuar në vlerë totale 200.000 euro, nuk kanë mund të asilin atë bar, është ndërprej kontrata, është palten dhe i ri dhe më pastaj kanë ofertu kompani deri në 900.000 euro dhe unë nuk mund të nënshkruaj kontratat e tila dhe të abuzoj me paranë e taksa paguzve. Nësa i barë në shtetet për rrët shitet me qmen prej 5-6 herë me lirë se sa në tregun tonë, si mund të blejmë në një barë ka shtështrejt. Pra janë procedura, janë ligjet e cilat ben regullimin e këtyre qështjeve dhe ne maksimalisht do të respektojmë këto regula në mënyrë që të mos abuzoj me paranë publike dhe me paranet arsapaguzve të qytetarëve të Kosovës. Është edhe një gjë tjetër. Është hera parë, meqense kemi pandeminë që ka ndodhur, jo vetëm në shërbimin spitalor, por besoj në të gjitha organizatat buxhetore, ministri, komunat e tjera, që projektet e para ka qenë shumë e vështirë të realizohen për investime kapitale dhe është dashur të bën ridestinime dhe riplanifikime. Kjo ka ndodhur edhe në shërbimin. Edhe në shërbimin spitalor klinik universitar ka ndodhur. Ne për shembull kemi kontrata për banat të caktuara, të cilat kanë qenë të, sepse planifikimi është bërë në vitin e kaluar, në nëntor dhjetor të vitit kaluar, atë nuk ka pas pandemi. Dhe është bërë planifikimi për disa bana të caktuara, të cilat pastaj nuk kanë arritur të shpenzohen ashtu siç kanë qenë kontrata, ndërkohë që për shumë produkte të tjera kontratat e ekzistuese nuk kanë mjaftuar për të përmbushur nevojat e tyre, sepse shumë bana që përdoren për COVID përdoren për smundjet e tjera dhe në spitalet e tjera. Pra kemi një disprekor. A ju kanë pinguar këto proceset e prokurimit në këtë pikë më intereson, sepse gjithkohon bëhet problem në këto kontrata çështja e prokurimit duhet të respektuar ato procedura, nuk ka procedura të përshpejtuara edhe në situata urgjente. Ka procedura të përshpejtuara edhe me ligjin ekzistues, mirë po gjatë kësaj kohe nuk ka asnjë procedurë të lehtësuar meqense jemi në situatën emergjente. Pra duhet të veprojmë brenda ligjit ekzistues. Është e vërtetë që aty ka procedura të përshpejtuara, po përsëri ato procedura duhet të ndjekur. Pra asnjë lehtësim nuk ka në këto momente. Por atë që desha të temë është se ka ndodhur dy diskrepanca të mëdha. Nga njëra anë kemi kontrata që nuk kanë arritur të realizohen për faktin se s'ka pas kërkesa. Nga ana tjetër kemi kontrata të cilat nuk kanë
pasur mundësi të përmbushin nevojat dhe kërkesat tona të cilat i kemi bërë. Dhe këtu pastaj mund të na paraqiten këto themi këto mungesat her pashershme. Në të njëjtën kohë edhe shumë prodhuese tjerë, ne duhet ta dim që shumica banave importohet në Kosovë nga shtetet e tjera, dhe ju e dini që edhe Evropa dhe bota ka qenë mbyllur dhe shumë prodhues mbase edhe kanë kufizuar prodhimet, sepse nëse ata kanë planifikuar që të bëjnë një numër të prodhojnë një numër të azëm ose sasi të saktuar të X barit për Kosovë, kur janë bërë kërkesat më të mëdha, kanë pasur edhe shtetet e tjera kërkesat e tilla dhe ata normalisht që nuk kanë mundur të përmbushin as kërkesat e tona. Pra ka shumë arsye, këto nuk janë për të arsyetuar, vetëm për të sqaruar mungesat dhe her pashershme që kemi, pa ajo që është më rëndësi duhet ta potencojë një ato të bana të cilat janë mjetike, esenciale, themelore, ato nuk kanë munguar dhe nuk mungojnë. Jemi tash në fund të vitit 2020, ndërkohë edhe tetori dhe nëntori ishte kogja i zikletshëm për personelin shëndetësor, por edhe për vetë institucionet e shëndetësis përfshira dhe juve si menager. Tash është më qetë, si duket situata ditë të fundit kemi një rënje më të lehtë të numrit infektuarve, por fatmirësisht edhe numrit të vdekjeve. Në ndërkohë keni hapësirë të mjaftueshme për çdo situatë nëse mund ta kemi prapë ndonjë shpërthim. Tash nëse mund të bëj një krahasim të shpejt për ta kuptuar të situatën e fundit. Përderisa gjatë muajit mars dhe prill, numrin më të madh të shtrirëve në spitale kishim 65 atë vetëm në klinikën infektive. Gjatë muajit korrik dhe gusht, ky numër nëpër spitalet tona u rrit shumë. Numri më i madh i rasteve që kishim atë kohë në spitalet tona arriti në rreth 650 pacientë. Ndërkohë që gjatë muajit nëntor, në fund të muajit nëntor, ne kishim 1010 pacientë të shtirë nëpër klinikat tona. Pra, tetori dhe nëntori ishin shumë të ngarkuar dhe me numër shumë të madh të rasteve. Njësoj edhe me numrin e rasteve të infektuara, përderisa në mars dhe prill kishim prej 30-40 raste në ditë. Gjatë muajit korrekt dhe kusht, kjo numër arriti të kaloj shifrën trishifrore prej 100 disa herë edhe 200, ndërkohë që ju e kini pasur që gjatë muajit tetor dhe nëntor ne i afruam për kryesë shifrave 700 deri në 1000. Fatmirësisht, këto ditët e fundit kemi një trend të lehtë të rëmjes së numrit të rasteve të reinfektuara, po ashtu edhe të spitalizuarve. Sot për shembull kemi rreth 800 pacientë të shtrirë në të gjitha spitalet e përgjithshme dhe klinikat e QQK-s, ndërkohë që para dy javëve këtë numër ne kishim në rreth 1000 të shtrirë. Po ashtu, Lenit potencoj se gjatë korrikut dhe gushtit, për shembull, ne aktivizuam vetëm qendrën e mjekësisë sportive, më vonë u dashë edhe klinikën e pulmologjisë dhe një pjesë të neurologjisë, ndërkohë që në spitalet rajonale kishim shëndruar spitalin e vushtrisë si spital COVID dhe reportet infektive të spitaleve të përgjithshme mjaftuan, nuk u tejkaluan ato kapacitete. Sot ne vetëm në QKU kemi 5 klinika COVID, kemi klinike infektive, kemi klinikën e pulmologjisë, kemi qendrën e mjekësisë sportive, kemi komplet klinikat internistike dhe kemi mjekimin intensiv qendror. Mos harroj të them që problemet që kishim me reportet intensive gjatë muajit korrik dhe gusht, ne ndërmorëm masat në atë kohë, përforcuam sistemin e oksigjenit në mjekimin të zirë qëndorë dhe nga kapaciteti prej 12 shtretër, ne arritëm të bëjmë kapacitetin, shudzim në kapacitetit të plot prej 25-6 shtretër në mjekimin intenziv qëndorë. Dhe po ashtu, duke parë numrin e madhë të rasteve të reja, ne qysh në atë ko identifikuam hapsirat e reja dhe evidentuam klinikat internistike si hapsirat më të përshtatshme edhe për shkak të sistemit të oksigjenit qendror dhe manden në nëntor kur u paraqit numri i madh i rasteve ne vetëm e kishim gati planin dhe i vendosim aty pacientët. Pra vetëm me disa investime të vogla dhe po ashtu punimet që i përfunduan në mjekësinë sportive ku kemi 101 shtretër dhe në bllokun interistik 80 shtretër, ne arritëm që gjatë tetorit dhe nëntorit të kemi rreth 200 shtretër më shumë të kyçur në oksigjen qendror dhe unë mendoj që ky plan, vendosja tankut prej 20.000 litrave në QQK, vendosja tankut të oksigjenit të lëngshëm në Prizren prej 10.000 litrave dhe veprimet e tjera që ndërmarrëm, ne nëse mund themi ashtu na ka shpëtuar nga një keqe shumë e madhe që i ka nosej qytetarën, në fakt pacientëve tanë në këtë kohë. Nëse nuk do t'i kishin ndërmarrë këta hapa, thoni që situata mund të dilte jashtë kontrollit në klinikat të QQK-s? Vetëm ata që kanë qenë brenda këtu e dinë se çfarë situatë ka qenë dhe shpesh herë ne
kujdese me që veprimet e cilat i marrim të jenë të shpejta, të sakta dhe të orientuara drejt cakut në mënyrë që të mos psojnë pacientet. Është e vështirë të paramendohet se çka do të kishte ndodhur, por me siguri nuk do të kishim kaluar kështu siç kaluam. Mjekët në përklinikat me COVID po e thonë që ishte një luftë e vërtet. Ishte luftë edhe për juve, sigurisht si menaxher i krejt shërbimit spitalor. Më shumë se luftë, më tepër se luftë, as më tepër që tani më veç po hyjmë në muajin e 9, disa klinika dhe në muajin e 10 që janë duke përballur me këtë pandemi dhe po jap vetëm një shembull, është dashur të riorganizohen mbi 800 infermier dhe të angazhohen për këto klinikat ku i trajtojmë pacientët me COVID. Është dashur të riorganizohet puna në shumicën e klinikave për të angazhuar mjekët e klinikave tjera në trajtimin e pacientëve me COVID. Është dashur të merren masat me kohë që mos kemi mungesa të barnave esenciale, të krijojmë pastaj hapësirat e dekontaminuara në mënyrë që edhe stafin shëndetësor të mbrojmë nga infekcionet. Ju e dini që dikon rreth 1700 punëtorë shëndetësori kemi të infektuar gjatë kësaj pandemie në nivel të shërbimit spitalor, klinik, universitar. Pra janë një sër veprimesh në shumë segmente të sistemit shëndetësor që është dashur të ndërmiren dhe ajo që na ka vështirësuar shumë punën është që po të eshim në ko, nëse më themi kështu paqe të zakonshme, do t'i bënim shumë me letë këto veprime, po nga njëra anë nevojite i menagjimi përdetshëm i rasteve me COVID dhe i fluksit matë pacientve që vinë të duke u rritur dhe nga anë atjetër dojtë të menim të gjitha veprimet që t'i jemi sa më të përgaditur për javën e arshme, për mujnë e arshme dhe kështu me radhë. Doktor, ju që nga fillimi i pandemisë keni qenë figura kyçe, nëse mund të them, në klinikën infektive, veçanti për mediat dhe përmes mediave ju kanë parë edhe qytetarët, të cilët çdo ditë keni dhënë informacione se çfarë po ndodh me situatën pandemike, por edhe me gjendjen e pacientëve në klinikë. Ndërkohë, në gjysmën e vitit dolet në një pozicion tjetër që ishte më e vështirë ajo puna që bëni me pacientët apo kur u emëruat si drejtor? Si e kujtoni gjithë vitin 2020? Jo, absolutisht puna shumë e vështirë është këtu në pozicionin e drejtorit se sa puna me pacientët, trajtime me pacient. Unë t'ju them të drejtën edhe sot e kësaj dite kur shkoj në shtëpi dikon rreth 2-3 orë i kaloj në komunikim me pacientat, më dërgojnë rezultate, më konsultojnë për terapi, më konsultojnë për analiza të tjera dhe po ashtu sa herë ka mundësi dhe ko shkoj i vizitoj pacientet dhe disa edhe i trajtoj edhe në mënyrë shtëpiake ata normal që janë më të lehtë. Pra nuk e shkputi asnjëherë as punën dhe kontakte me pacientet. Ajo është për çka ne jemi përgatitur, jemi shkolluar dhe jemi specializuar dhe atë bëjmë me kënaqësi. Le po jap një detaj interesant që po them për herë të parë këtu para medias. Tuaj, unë e dini që edhe mu më zurin se mund të them ashtu virusi dhe u preka nga COVID-i me 6-9 orë, rezultova pozitiv dhe u dash të izolohem dhe të trajtohem në mënyrë shtëpiake. Ditën e dytë që jam kthyer në punë, unë kam shkuar dhe kam kujdestuar në klinikën infektive për t'ju ndihmuar kolegëve. Pra ditën e dytë që jam kthyer nga shërimi nga COVID-i, kam kujdestaruar në klinikën infektive dhe ju kam them kështu kam kaluar me kolegët e mi në trajtimin e pacientëve me COVID. Po, me thonë drejtën, po, ju thash, unë shpeshherë edhe në për klinikat e tjera dal dhe i vizitoj pas dite në mbrëmje, pra klinikat COVID dhe sa herë dalë. Vizitoni apo bëni inspektime? I vizitoj edhe kolegët për të inkurajuar, për të punuar. Normalisht edhe inspektimet janë pjesë e jona, sepse ne do sigurohemi që mjekët, infermierët e kryjnë detyrën dhe janë në vendin e punës, po dalë edhe për të inkurajuar kolegët që të vazhdojnë punën e tyre, mos të harrojmë se tash edhe një herë tashmë në muaj janë në këtë situatë kolegët tonë, dhe po ashtu vizitoj edhe pacientët, bisedoj me pacientët, shoh për ndonjë pak nësi eventualet e tyre, kërkesat e tyre, dhe pas taj mundohem të trajtoj me kolegët e mi këto. Po cilat janë kërkesat apo pak nësit më të mëdhaja që i kanë pacientët gjatë takimit me ju, që farë bon ata? Sa ata, në knasur me punën që bëhet në përklinika? Ata kanë shumë falenderime për stafin shëndetësor, për mënyrën e komunikimit, është shumë rëndësi mënyra e komunikimit me këta pacient. Jo vetëm trajtimi dhe sigurimi banave, po është një pjesë shumë rëndësishme komunikimi stafit shëndetësor me pacientve, tregimi
temi kështu sharimi i sakt i smundjes dhe periudhat në për të cilat kalojnë pacientet dhe normalisht edhe trajtimi adekuat dhe me ku. Ka kërkesa nga më të ndryshmet, për shembol, po më dash të blej këtë bar, ose mendoj se po qëndroj pak më gjatë, ose po ndije më mirë dhe dua të shkoj në shtëpi, po ka të tjerë të cilët thojnë, jo dua të qëndroj edhe pak më gjatë, se po ndije më i sigur të në klinik, pra ka kërkesa të tila, ka ndo një herë edhe ankesa, ndoj ndo një punëtori shëndetësor, të caktuar që ndoshta nuk është sjellur mirë ose nuk e ka pritur se duhet. Zakonisht instrumentin e parë që i kam i thras dhe bisedoj me ta dhe shoh ku është puna, si qëndron puna. Dhe në shumicën e rasteve ose kërkojnë falje, mirë kuptojnë dhe premtojnë që nuk përsëritin ato sjellje të tilla. Pacienti ka të drejtë edhe kur s'ka të drejtë, dhe sigurisht ju këtë e keni parasysh. Ne kemi parasysh faktin që këtu jemi për pacient. Dhe neve këtu në klinik na mbajnë pacientët, po mos ketë pacient, ne s'kemi pse të vinë këtu. Ju keni bërë edhe planifikimet për vitin 2021, cilat janë projektet e juaja prioritare si menaxher i shërbimit spitalor për 2021? Para se të kalojmë te 2021, më lejoni të përmend faktin, sepse është krijuar një opinion i përgjithshëm që shërbimi spitalor është marrë vetëm me menaxhimin e pandemisë dhe i kemi lënë anash projektet e tjera. Jo, në fakt, ne krahas menaxhimit të pandemisë kemi vazhduar edhe me projektet e tjera. Pra, për herë të parë në Kosovë, pacientët tanë më nuk do të kenë nevojë të shkojnë jashtë shtetit për të marrë shërbime të mbrojtje terapisë. Është një shërbim i cili bëhet me anë të rrezëve, me anë të radiologjisë për smundjet e ndryshme kancerogjene dhe për të cilat deri tani qytetarët tanë kanë shkuar jashtë Kosovës. Aparatura është siguruar më herët, por pse s'është vënë në funksion? Tash unë nuk e di pse nuk është vënë. Jo, unë jam i thar i kryerës së punëve dhe të shikoj çka mund të bëjmë sot dhe nesër, ajo që s'është mundur të bëhet dje ka shkuar dhe nuk mund të kthehet më, vetëm nuk bën që të lëmë të shkojë edhe një ditë pa u kry puna. Kështu që ne kemi vazhduar angazhimin në drejtim dhe fal bashkëpunimit të mirë edhe me operatorët dhe me investitorët, ne sot kemi arritur që të prorojmë këtë shërbim dhe nga mesi i janarit do të fillojë edhe shërbimi për pacientët e parë në këtë klinikë. Pacientët kanë harxhuar shumë për këtë shërbim shëndetësor që është dashur ta marrin jashtë Kosovës. Dhe kjo sigurisht e ka rënduar edhe xhepin e tyre. Po sigurisht. Dikon aparatura ka qenë në ÇKUK dhe nuk është vënë në funksion. Po vlerësohet dikon që rreth 200-300 mijë euro kanë qenë shpenzimet e qytetarëve në vet për këto shërbime. Vetëm për shërbime mjekësore, pa llogaritur dhe shërbimet e tjera logjistike, të cilat pastaj qytetarët i shpenzojnë. Dhe un sot bashkë me ministrin dhe me drejtorin e onkologjisë proruam të shërbim dhe nga mesi janari do të fillojmë. Kur jemi tek klinika onkologjisë, po ashtu është një projekt që ka filluar qysh në janar shkort të këtij viti, sjellja e një akseleratori të ri për radioterapi dhe me thonë drejtën është pak e çuditshme se qysh për një vit nuk është arritur të instalohet ai akselerator dhe nuk është rregulluar hapësira. Nuk është terapia që ku nuk është rregulluar. Nuk është rregulluar. Të lëshë tjera që ka shumë projekte të cilat më është dashur të shtyj dhe më është dashur angazhim shtesë për të siguruar se po ecin. Pra është edhe akseleratori i ri që besojmë brenda 3 muajve të parë të vitit të ardhshëm, brenda muajit mars do të vi dhe do të instalohet në klinikën e radiologjisë. Po radioterapia, terapia në radioterapi. Klinika onkologjisë ka pas 2 akseleratorë të tillë, shumë të vjetër dhe është para portës. Shumica në rastet kanë qenë jashtë funksionit. Edhe jashtë funksionit, edhe nuk kemi mundur të trajtojmë të gjithë pacientët dhe dikon në fillim të vitit ishte në shkruar kontrata për të ardhur akseleratorin, në fakt nuk ishte përgatitur pastaj hapësira vendi ku do të vendoset dhe ka mbetur deri tash. Ne kemi skenuar gjendjen, kemi marr hapat, janë bërë intervenimet e nevojshme. Po ashtu një projekt tjetër të cilin e kemi shtyshëm për para dhe kemi inicu pëthuajse prej fazave të fillimit që ka qenë veç si ide, është projekti për frytnimin asistuar artificial dhe laboratorin citogenetik që do të bëhet pashtu për hertë parë në Kosovë në klinikin e gjinekologjisë. Edhe për këtë projekt, ne kemi njës punimet, adaptimet, pra kemi hartuar projektin, kemi nështuar kontraten, është stafi ekziston aty për momentin dhe ajo tash është duke u krijuar hapësira ku do të bëhen këto shërbime.
pra janë duke u kryer punimet e nevojshme, adaptimet e reporteve, të cilat do të përfundojnë dhe me njëherë në fillim të janarit ne kemi specifikuar edhe pajisjet mjekësore që duhet të blejmë për këtë shërbim dhe presim që brenda vitit 2021, unë duhet jemi realistik, pras që dikon në tetor para fundit të vitit të arshëm të filloj edhe frytnimi asistuar artificial. Laborator citogenetik as në institucionet private s'ka pas dhe ju e dinit që përbërin analizave të tila pacientet tona femnat kanë shkuar në Shkup ose në shtetet e tjera për të bërë. Pra do të bëhet edhe frytnimi asistuar artificial, IVF-i edhe do të ndërtohet laboratori për këto ekzaminime. Çka shihni sfidë për vitin që po vjen? Ende jemi me situatën pandemike, pritet diku ka pranvera që edhe vaksina të na vijë natë. Me qenë se duke biseduar kështu edhe një projekt shumë e rëndësishëm që do ta përmendim është funksionalizimi i laboratorit të mikrobiologjisë klinike në klinikën infektive, pra një laborator që do të shërbejë për gjitha klinikat e ÇKUK-s që ka filluar dikon shumë herët, para ndoshta rreth viteve 2016 ose 2017, s'm kujtohet, dhe që kemi arritur ta funksionalizojmë pikërisht në kohën e pandemisë. Çfarë arsye ka qenë ashtu funksionet të laboratorit? Po, nuk e di, më thonë të drejtën, ndoshta mungesë sa jo aparaturat kanë ardhur shumë herët edhe stafi ka qenë i punësuar, është dashur të bëhet edhe një themi kështu investim në blerjen e reagensave ose marrin donacion dhe të tjera dhe të filloj dhe të them drejtën më tepër një vullnet dhe një organizim për të filluar punën këj laborator. Nëse ju kujtohet gjatë muajit tetor ne kemi investuar po ashtu për muajin e kancerit të gjirit dhe në laboratorin e patologjisë ku kemi bler pajisje të reja mjekësore dhe po ashtu edhe reagensa për të filluar të bëhet diagnostikimi imunohistokimik i smundjeve kancerogjene, pra të biopsi, në kuadër të institutit të patologjisë. E dhe kështë shërbim është kryer vetëm në laboratorët private? Vetëm laboratorët private, absolutisht. Pra shërbim i ri që ka filluar të bët nga muaj të torë në institutin e patologjisë. Pashtu, kemi vazhduar punimet për vendosje në angiografit në klinikin e neurologjisë, tashmë kemi nënshkruar kontratën, aparati është blerë, por nuk ka ku të vendoset, për sëri një problemi ngjashëm me onkologjinë. Ne tani kemi nënshkruar kontratën dhe presim shumë shpejt të fillojnë punimet në mënyrë që edhe aparati i angiografisë të vijë ato. Në fakt ato është bërë një punë mirë, është duke u funksionalizuar ose u kompletuar stroke center. Pra edhe ky aparat shkon në favor të përsosjes avancimit të këtyre shërbimeve, ndërkohë që po ashtu kemi pas probleme edhe me krijimin e hapësirave të reja, renovimin e sallave të reja në klinikën ortopedisë dhe që po ashtu edhe ato kemi pas gjese jashtëzakonisht të mëlla. Sa i përket vitit 2021, duket që ne ende do të përballemi me pandeminë COVID, jemi duke vazhduar këto projekte që përfundimisht Kosova të mos ketë problem me furnizimin me oksigjen dhe pashtu projekte të cilat i përmenda që janë shumë prioritet, pra IVF-i me laboratorin citopatogenetik, presim të na dorëzohet ose të përfundojmë punimet përfundimtare edhe në spitalin kirurgjik pediatrik që është donacion nga Emiratet Arabe dhe diku në gjysmën e parë të vitit të ardhshëm ta funksionalizojmë dhe projekte tjera të cilat kemi filluar këtë vit pashtu dhe vazhdojnë është ndërtimi i spitalit për nëna dhe fëmijë në spitalin e Prizrenit dhe projektet e tjera të investimeve kapitale që do të kemi edhe në për spitalet e përgjithshme për edhe në klinika tona. Një projekt tjetër që pritet të fillojmë shpejt është ndërtimi i klinikës së re të hemato-onkologjisë këtu në ÇKUK. Është hartuar projekti, është shpallur tenderi dhe më duket që është në proces vlerësimit ose të nënshkrimit të kontratës dhe që do të fillojë së realizuari vitin e ardhshëm. Po ashtu edhe ndërtimi i spitalit të Podujevës është një nga projektet që do të vazhdoj vitin e ardhshëm, kështu që edhe Podujeva të bëhet me spitalin e vet. Por është rakutuar që nuk është në planin buxhetor për vitin 2021? Ne do ta shikojmë atë, ai ka qenë planifikuar, është një projekt që është ndoshta është vështirë të përfundojë për një periudhë të shkurtër kohore, por ne besoj se do të gjejmë mirë kuptim nga Ministria e Financave dhe do ta kemi pjesë të projekt buxhetit për vitin e ardhshëm. Kto ishin aspektin menaxherial, por në atë profesional a shihni një dritë, nëse mund të themi një dritë të gjelbër në fund tunelit në aspektin e pandemisë,
kur do të na arrijë vaksina dhe kur mund të merrni frymëdhershëm, edhe ju si menaxher i klinika, por edhe qytetarët, pa rrezikun se mund të infektohen. Ajo që na ka mësuar kjo pandemi është që duhet të jemi të kursyer në prognozat e pandemisë, sepse t'ju them të drejtën, as neve pas shkencëtarëve botëror, nëse mund të themi ashtu, nuk ju dolen parashikimet për pandeminë. Rall kush për mos thënë as kush nuk ka pritur që kjo pandemi do të zgjasë kaq shumë dhe as më tepër do të mbjetoj gjatë tërë vitit kalendarik. Ju kujtohen? Janë përmendur sezonat verore, pritja e temperaturave. Absolutisht, absolutisht. Po. Krisisht e kundërta, ju kujtohet bilet që edhe vetë organizata botërore shëndetësisë disa herë ka ndryshuar qëndrimet lidhur me këtë virus. Virusi rrën ajrin, nuk rrën ajrin, përcillet me ajrin, nuk përcillet me ajrin, jeton 2 orë në ambientin e jashtëm ose jeton 24 orë, 48 orë. Apo e di mende ku po jeton edhe apo rrën. Duhet, mandej, ai po jeton mesin tonë sepse ne nuk po kujdesemi mjaftueshëm që mos ta kemi prezant. Mandej terapia, ju kujtohet fillimisht hidroksiklorokina, sa themi kështu zhurma, do të sigurohet më shpejt, ka efekte, s'ka efekte, mandej duhet të ndalohet. E njëjta me rendesivirin, e njëjta tash, po, me deklarata kontraverze, përdoret, nuk përdoret. Pikërisht, tash edhe me rendesivirin e njëjta situatë, pra është një virus i pa parashikushëm deri më tani, kështu që është e vështirë të parashikohet se çka do të kemi vitin e ardhshëm. Ajo çka ne duhet të bëjmë është që ne të përgatitemi se do ta kemi virusin prezant. Pra që ne të marrim masat, të krijojmë hapësira të mjaftueshme me shtretër, të sigurojmë pajisjet mjaftueshme për diagnostikim dhe trajtim e kohë dhe të sigurojmë që ekzistojnë stafi i përgatitur për të trajtuar këtë pandemi dhe pa ashtu banat e nevojshme esenciale për të mjekuar pacientet. Sa i përket vaksinave, unë e di që qeveria është në angazhim maksimal, po thueshë në kontakte ditore me partnerët e mundshëm përmes të cilëve do të sigurohet vaksina, të presim që edhe ne do të kemi shpejt vaksinën. Pra, deri më i madh që do të bëjmë këtë fund vit, familjeve tona, njerëzëve të dashur tonë, është mos i vizitojmë dhe të mos grumbullohemi në numër të madh nëpër shtëpinë dhe banesat e tona. Ta presim me familjet e tona, nëse mund të themi ashtu, familjen e ngushtë. Mesazhi tjetër dhe urimi tjetër është vazh Zoti, kur mos të presim kësi vite dhe kësi festa sikurse këtë vit. Faleminderit shumë për kohën dhe ju urojmë festat edhe juve. Falënderit i hona, unë për fond ndi një obligim edhe moral, edhe qytetar për kontributin e gjithë medjave që i keni dhënë gjatë kësaj kohe në pasqyrimin real të gjendjes me pandeminë COVID dhe posaçërisht edhe mediumin edhe juaj edhe ju personalisht, sepse e di që me 10 herë, një 20 herë apo 50 herë të paktën vetëm para klinikës infektive keni raportuar live, prandaj për gëzim edhe për juve për punën që keni bërë dhe të gjithë kolegët e juaj gazetar kudo që kanë punuar në cilindo medium. Faleminderit shumë. Faleminderit urime edhe juve për gjithë.